Ku do t'jeni për festa, zemra? Qa keni vendosur, keni prenotuar diku? Ja, po në shtëpi, nuk është që kemi bë prenotime. Jeni familja, jeni të martuar me sa po Jo, shoh? unë beqar jam, jo. Po ky është i Deri martuar. në 12 me të shtëpis, mas I orës martuar 12 sa fëmijë ke? deri me mamin. Sa fëmijë ke? Fëmi? E. Ja, ma akoma s'kam nis. Pse? Se di më shprish. Qa thu, mos nuk Po. je pjellor, mërë çu. Jo, s'jam. Sa bëra vizitën e para edhe nuk jam aq mirë. Ah, Mraf pika, e kuptova. Zemra, Zogu, keni ti një nuk e... përshëndetje, O, një urim Zogu, për gjithë Zogu, shqiptarët Zogu, diaspora. më dëgjo, po lëri... Shëndet kënë gjithë Zogu, bekimin e Zotit. Më dëgjo. Të dëgjoj. Ti nuk e kuptova atë dursakun qa tha. Ai Të tha, dëgjoj. deri në 12 me të shtëpis tha, pastaj me mamin, po ti se kape. Pra që ai ka një femër mami, po ti se kape. E pyte tash, i pyte. E, se dursakët janë qefli, po ti s'ja kuptove mi Thot dem. Diana. Po. Dursakët, nuk e kuptoj, dursakët janë shumë qeflinj, thot Diana. Jemi, ashtu jemi. Jo, Ore, jo. është e vërtet që Durrësi mban rekord për pjesën e shtratit. Po, kështu na mbajnë edhe Jo, më. nuk thash. Ka rekordin. O, Zoga, po unë të thash qa tha ai, mo pse i Unë duke përcjell shqetime tjetër i për mirë. tjetër. Unë marangoz jam, bëj krevatin. O zemër, që ka marangoz? O jetë jam, o zemra! Prit se do të kaloj një kufje, Jo, do të s'ka flasësh gjë. drejt për drejt me autoren e emisionit. O zemër është marangoz. Po jo më Zogu se ti se kuptove Përshëndetje. qa thash. Jo, i Sa po dashur, qesh, Diana, vdiq. unë u shkriva, zemër Se u mora shkriva. vesh se ky i ka i ftofti Zogut, i ka i ftofti. Jo, më dëgjoj pak. I ka i ftofti I thash Zogës. unë, I thash, Zoga i thash, ti nuk e kuptove Po. se dursakët i thash janë qefli. Dhe ti nuk e kuptove që ai tha, deri në 12 me të shtëpis, pastaj me mamin. Do me thënë i thash që ka një mam. Po ti nuk e kuptove dhe ai që Po. ju a transmetoi tjetër për tjetër. Ndaj më kapi e qeshmja. Unë se kuptova. Pa ne i thash jam marangoz, bëj Zemër, je krevatin. marangoz i Kuptova, mirë. e kuptova. Shumë. O, o zemër, do ma bosh më i komod vogël në i gjë? S'bohet fjalë. Jo, ti do të bëj djep. Ti je shumë ju.